Të gjithë ata qytetarë që do të peshkojnë me dinamit do të arrestohen. Me tone të ashpra, Ministri i Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave është shprehur se do të merren masa që zhvillimi i këtij sektori të jetë sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Panariti deklaroi se do të jenë të rreptë ndaj përdorimit të dinamitit për peshkim. Prandaj ne do të bashkëpunojmë shumë me Ministrinë e Rendit, me Inspektoratin e Peshkimit, në mënyrë që të identifikohen, lokalizohen të gjithë ata që i përdorin të lëndë plase. Unë kam ndërmend edhe të inicioj një projekt të vendosim pajisje hidrofonike, të cilët në një farë mënyrë bëjnë të mundë regjistrimin e shpërthimeve në ujore, në mënyrë që organet e ruajtjes së vijës bregdetare të njoftohen në kohë reale me shpërthimin e ndodhur dhe padyshim të lokalizojnë edhe sakt ku ka ndodhur ky shpërthim në mënyrë që keqbërësit të arrestohen, pasi këto janë krime dhe nuk mund të ndëshkohen me gjob. Pra duhet jemi kategorik, ata që përdorin lëndë plase i takojnë kontingjentit të kriminalëve. Ndër të tjera, Ministri i Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave, Edmond Panariti, bëri të njohur nismën e dikasterit që drejton për të ndaluar një herë mirë vjeljen, tregtimi, shpërndarjen dhe servirjen e daterit në restorantet tona. Dateri është një molusk që ndalohet kategorikisht të peshkohet në Shqipëri, ashtu si edhe në të gjithë vendet e tjera të botës, në bazë të ligjit 64/2012 për peshkimin.